Rajonet e lindore në Rusi janë prekur nga përmbytjet më të mëdha të ndodhura në dekadën e fundit. Përmbytjet kanë prekur një varg rajonesh në malet Urale dhe në Siberi, së bashku me një pjesë të Kazakistanit fshqinj. Janë mbi 10.000 shtëpi të përmbytura, të cilët kanë detyruar mijëra njerëz të ikin vetëm me kafshët e tyre shtëpiake dhe disa sende. Më shumë se 6.100 njerëz janë evakuar tashmë nga qyteti me 230.000 banor sipas autoriteteve lokale. 15 nga 40 shkollat ishin përmbytur. Pamjet e publikuara nga Ministria e Emergjencave Ruse shfaqin persona që lëvizin mes ujërave, duke shpëtuar, qenë të bllokuar dhe duke udhëtuar përgjatë rrugëve të përmbytura me varka. Moska e ka cilësuar shumë kritike situatën dhe ka paralajmëruar për nivelet e rrezikshme uji në Siberi. Rusia ka shpallur gjendjen e emergjencave në rajonin jugor, Orenburg. Kremlini ka paralajmëruar për anomali të natyrës dhe ka urdhëruar marrjen e masave për përmbytje të pritshme në rajone të tjera të Siberisë. 71 vjeçari Putin ka qenë për pjesë më të madhe të sundimit të tij një skeptik i ndryshimeve të klimës, por vitet e fundit ka bërë një kthesë 180 gradëshe mbi temën dhe ka urdhëruar qeverinë e tij që të bëjë më shumë për ta përgatitur Rusinë për mot ekstrem. Vitet e fundit Rusia është goditur nga një seri përmbytyesh dhe zjarresh ekstreme në pranverë dhe në verë. Shkencëtarët thonë se ndryshimet e klimës së shkaktuar nga aktiviteti njerëzor, por rriten në gjatësi, intensitet dhe frekuencë.